Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoks kremtojnë dy shenjtorë të mëdhenj, shën Athanasin e Madh dhe shën Kirilin e Aleksandris, të cilët jetuan dhe ushtruan aktivitetin e tyre në Aleksandri të Egjiptit dhe rrethinat e tij. Të dy këta shenjtorë lidhen ngushtë me qytetin e Aleksandris, pasi Aleksandria ishte një qendër e madhe jo vetëm tregtare, por edhe qytetërimi, filozofie e sigurisht ishte qyteti ku u zhvillua dhe u formua mendimi teologjik i krishterë. Të dy këta shenjtorë jetuan në kohë të ndryshme, e pavarësisht kësaj, kishin të përbashkët ecurinë e tyre në besim. Të dy i shërbyen kishës si klerik, të dy u përballën me herezitë që synonin të zhvlerësonin hyjnin e Jezu Krishtit, pra mos pasjen e së njëjtës esencë hyjnore midis Krishtit dhe Perëndisë Atë, e cila ka pasoja në shpëtimin e njeriut e të qenies njerëzore. Në qoftë se Krishti nuk do të ishte Perëndi si Perëndia, nuk do të ishte e mundur të shpëtohej qenia njerëzore, e ai nuk do të ishte shpërtimtari apo Mesia, për të cilin flasin shkrimet e shenjta. Madje shën Kirili u përballa edhe me herezin, e cila zhvlerësonte lindjen trupore të Jezu Krishtit. Pikërisht kjo luftë e madhe e këtyre shenjtorëve për të mbrojtur të vërtetën hyjnore kishte koston e jetën e tyre, pasi shën Thanasi nga 47 vjet si episkop 17 i kaloi në internim. Megjithatë, Perëndia shën Athanasit i dha mundësinë të shprehë të vërtetën e tij si pjesëmarrës në sinodin e parë ekumenik në vitin 325 në Nikea të Azisë së Vogël, e njëkohësisht të shkruaj tekste dogmatike që flasin për Perëndinë triadik në lidhje me shpëtimin e njeriut, traditën e kishës dhe trupzimin e fjalës. Kështu, mendimi i shën Athanasit kalon nga qëndrimi kundër idhujve në një pohim të fortë të trupzimit të Jezu Krishtit. Besimtarët e krishterë katolik kanë kujtuar sot me lutje të veçanta kujtimin e madh të shën Antonit. Ishte ky një njeri i palodhur, një punojës i palodhur i kishës që me shkrimet dhe përkthimet e tij në latinisht përhapi dogmën kristiane në Evropën perëndimore. Pikërisht për këtë, besimtarët katolik janë drejtuar Zotit me lutje të veçanta për shpëtimin e tij.